U mundum e si jam britëm. Por nuk do qajmë biqumsh në derdhur, si që thojnë anglesët. Të që do vazhdojmë rrugën, kështu si që jemi. Jeni me pika të forta në rrethet saktuar në zonë Unë besoj që kemi ku do në gjithë Shqipërinë. Të që ta heqim atë pretendimin absurd, ta tha që jo Kukshi, jo Gjirokastra, ku është te dhe vështirë. E vështirë dhe në Peshkupi, se 5 deputet janë. Berat është e vështirë. Atje, jo se nuk merren vota, por në të gjithë rrethet e tjera luftohet për të marrë deputet. Pse? Një listë zakonisht po marrë për shembull Elbasanin. Ka 14 vetë listë. Qofse këto prodhojnë një numër votash. Sa vota duhen? 8.000? Po, unë besoj 7.000, 8.000, 9.000, kupton, varet nga rrethanat, edhe kjo është një lloj rastësie, sepse varet nga te pricat që do ngeli nga grupet e mëdha. Ky ligj në fakt, që i ka gjithë të zezat, por ka një element pozitiv për partitë e vogla në një farë mënyrë, sepse ajo mënyra Hondi, formula e famshme, që përpjestohet i pari me numrin e për plot pjestohet, si me thënë, i dyti me 2, i treti me 4, bën që kush ka grupin më të madh në mbetjet e partive, hyn brenda edhe me një numër relativisht vogël vota. Ashtu kanë hyrë njerëz me 6.000 vota, me 7.000 vota, herën tjetër. Besoj njëre gjë do ndodhi dhe këtë rallë. I Tiranën që ka, ta thash, duke pas shumë faktorë në fush, nuk është e prica më i grupi, po mund tjetë disa grupe. Kështu që në Tiranë duhen minimalisht mbi 10%, 11.000 vota. Kështu që kjo është ligji, këto janë kushtet, ku do kemi listë mirë dhe këtu s'po gjykoj thjesht që janë burrat mirë. Se burrat mirë mund të ketë dhe e pala tjetër, por janë njerëz që kanë një lloj eksperience politike, që din të përsillen mbi hapësirën politike, mbi territorin politik, dhe në qoftë se ç'na mungon neve, për shembull, quj grupet vogla alternative, ne na mungon terreni, ne jemi parti imazhi, në një farë mënyrë. Idesh, imazhi, dalë unë këtu e them sa fjalë dhe vinë. Lëvizja për partia dashur. Po pra, në një farë mënyrë një lloj klubi kultural e politik. Një brend. Po, një. Tash, atje në territor për të marrë votat, simpati kanë shumë ato. Këto idetë e mia dhe unë ndjej këtë punë. Mirë, po për të mbledh votat atje, duhet seksion partie. Kuptoni, duhet ai që i shkon këtë dera i thot këtë rallë do votojmë Dashin, e ka thënë mirë. Ne këtë se kemi. Dhe se kemi pas në herë, sepse kjo është makineria administrative, që do pagu, që do ushqy në një farë mënyrë, kur jem pushtet, që ty të vej drejtorat e kanë bërë ministrat, e kanë bërë zëvëns minister, këtë e kanë bërë biznesmen, ky po është tifos, janë gjitha këto, dhe kur vinë zgjedhjet grumbullohen këto, me gjithë seksionin që ka të pru, kur vinë zgjedhjet zgjerohet e bët, e gjithë kjo është një makineria elektorale, atje një partie klasike, që këto të mëdhajet. Ne se kemi këtë punë. Që të thash, do shumë interesën këtë mes. Edhe shumë shpenzime. Por, duke pas të shi, në të gjithë Shqipërinë, rreth 120 deputet, po i që 120, ato që kanë një vlerë politike, këto shërben, këto janë telajo e jonë. Në një farë mënyrë. Këto do shpërndajnë mesazhin, këto do shkojnë të mbledhin votat, këto do shkojnë të ndërtojnë disa struktura, qoftë dhe minimale, qoftë dhe të përkohshme, puro elektorale, që vlenë për këtë rallë, po mund të trashëgohen dhe për rallën tjetër. E gjithë kjo bën të shi që herë tjera se kemi pas, sepse herë tjera ti duke qenë listë, ai që është atje në fund listës, sigurisht që s'ka as shpresë, as interes për të marrë me këtë punë. Zoti Shehi, është një moment ku partitë e mëdha janë të konsumuara. PD-ja është e konsumuar nga konflikti, PS-ja nga pushteti. Mendohet që është momenti më i mirë për të marrë votën. Juve shpresoni në këtë moment? Po, shpresoj. Ta thash pra ne shpresoj. Ju keni bërë dhe aventurat të tjera që keni dalë më veve, po i quaj aventurë sepse në politikën shqiptare, aventurë, keni dalë grupim më veve. Ka qenë 97 që e provoj këtë punë, diku me sukses, diku pa sukses,
Në vitin 2001 kemi hyrë 6 deputet me partinë e reformuar, e mbani mend ato atëherë me pollën e këto. Unë hyra, ato zotëri tjerë nuk hynë, që kishin një statur politike, pse u bë me listë hapur. Por hynë disa tjerë, gjithsesi u kriju një dallë politike. Kemi bërë LZK-n, që me thënë drejtën, po të thash për shumë motive edhe për ligje që të mbrapshta dhe mënyrë. Kemi marrë 50.000 vota, me thënë drejtë, dhe s'kemi hyrë në parlament. Duhet kishit 5 deputat. Po, 6-7 sa i bite, kuptot, gati, kemi marrë 4% të elektoratit, nuk ka qenë pak. Po deri në atë kohë të thash ligji lejon të për të hyrë partitë të reja. Pra, aty është bërë dhe LSI-a për herë parë. Ato morën 9% e morëm 4%. Sa ato ishin brenda pushtetit e kishin tjetër punë, gjithsesi nuk është se ata... Shefi saj kishte qenë pushtet. Po, që nga ajo ditë nuk hynë më grup tjetër, sepse është e pamundur për efekti i ligji. Tash ne po hymë, ligji është po i njëjtë, bile s'është bërë më i keq këtij viti, s'është lejon koalicionet, ka edhe disa shtrëngesa tjera. Por pse po hyet këtë radhë, pse ka shpresë? Pikërisht të thash se Partia Socialiste Edi Rama ka 12 vjet. Nuk përbën më as shpresë, as alternativë, as gjë të re në një farë mënyrë. Se zoti Berisha mira keq kthehet për herë të tretë edhe me gjithë problemet që kanë në shtëpinë. Edhe nusa der 2 herë. Pa, pra edhe populli kështu thotë bëhet herë nusë se bëhen prap 3 herë thot popull. Dhe kështu që hapësira politike për forcat e reja, për njerëzit që mendojnë ndryshe, po i themu, për një trajektore të re politike, për alternativë janë këtë radhë. Sepse ai që ishte elektorati i pavendosur që si përket 2 partive të mëdha që nuk kanë këmish flamurën e partisë. Po edhe një pjesë të djathës, po pikërisht po është zgjeru, të thosh shumë. Edhe në brenda kësajt besoj që nëse do i bindim, do t'i afrohemi me seriozitet që do na votojnë. Tash të thash, lojtarët në fushë janë shtu, pse herë tjera kanë konkuru 2-3 grupe dhe ato që kanë dalë jashtë grupet kanë qenë relativisht pak. Por, gjithsesi unë them që është rrit edhe hapësira, është rrit dhe maturia e popullatës shqiptare që e kuptojnë që ore kështu nuk vazhdohet më, është të tepruar kjo, është përtej një limiti të një demokracie, edhe të cungume, si që jemi ne, demokracitë në vendet post-komuniste. Ne po i afrohemi afërsisht afër republikave i sovjetike. Përmbrëm u betuaj Lukashenko, për e 7. Nuk shqetësohet fare, është krenari, lumtur. Atje kuptoti, ai atje që është në Azerbajxhan, ai që jati është i biri, ai në Kazakistan është një... Do me thënë, ne jemi në nivel në po shkojmë drejt republikave sovjetike. Ju shqetëson vendosja e fëmijëve të deputetëve në... Po sigurisht në shqetëson, se edhe bilet grotesu kësaj pune në akuzu, ne keni vu këto. Unë i kam burë, me thënë drejt. Dhe i pjesë janë të mitë, ato plakat e fisit. Se u bën dhe ato të famshme. Do t'i pse i kam bënë? Se ka marrë përsipër që do të hapim listën që në. Dhe i pari do të hyj unë në listë. Veshë teknikalitet. Po teknikalitet, do vejmë njerëz që janë besumë dhe s'kej nevojë pse lodheni ju, do t'i vej unë dhe do t'i heq unë, dhe i vure dhe i hoqë unë. Edhe lista është e zbrazur. Kështu që ne në vend që të merremi me familjarët e fëmijëve që po trashëgojnë investimin politik të babait, politik dhe ekonomike, se me thonë të rritë. Po të shofësh atë listën, edhe të PS-s dhe të PD-s, është e mushme me kështu, me djeme, me nipa, me trashëgimtar. Dhe më e bukur është që shpeshherë dhe ato prindërit nuk është se kanë qenë i shkëlqimi madh, por kanë qenë shumicë në rase janë një investim i madh, që do të thotë janë dhe dikush me para e me lidhje, me pushtet brenda politikës shqiptare dhe biznesit shqiptar, për të qenë realist tash. Dhe çfarë bëjnë tash? Garantojnë, investojnë për fëmijët. Dhe gjithë hapësira mediatike nuk merren me këto.